Një qikë më ka dek, masi ka magjistru krejt me 10. Atë ka meti që qika jem tha boll pak, edhe su qua ma ka në ora 11 në rrejë. Kom pas veç atë qikë edhe jem konë shumë e lidht me ta. Veç që së martu edhe që s'ma kalon një pasazh. Me pasa që izin e kam pësa. E që ka mundësi, e jani të shpia, e që ka nej mundësi me shit, jam ka me që aty zemrën ma plasë. Që izi shkoj, pa lyp një pikë ujë hiq. Me halli me derte? Po e di qysh, një djale ka me aftësi të kufizume, edhe unë e vetë, që shtu që me të lashë vetë. Po, veç Kini fëmijë tjerë? Një qikë më ka dek, masi ka magjistru krejt me 10-she. Më ka dek që tash me 14 shkurt i bën 5 vjetë. Na vje keq. Ka qenë smur? Hiq kryt tha po më na këshëm pak, nesër mi tëque në mëngjes shkoj në banjo, u kthy e ra, atë ka meti që qika jem tha boll pak, edhe su qua ma ka në ora 11 në rrëjet, 20-11 ditës. Ja, s'ka. Duket është tronditje e madhe për ju për shumë. Shumë tronditje e madhe, edhe kom pas veç atë qikë edhe jem konë shumë e lidht me ta. Qështu që, e gratë për krahën, dikun për krahën, dikun s'për krahën, po përgjithësi, me dasht mirë, me menu mirë, me shku mirë, me fillu pej veti, gjithkun shkon mirë. As ja për në pa drejt burrit, as kojshis, as vllaut, as motrës, as kërkujna. Po që kjo që drejtësi nuk ka dhe nuk kanë ndjenja në shpirt, që kjo na ka prish. Na ka prish që kjo. Sa kanë ndryshuar gratë pas luftës? Shumë kanë ndryshuar. Unë për veti s'kam ndryshuar, se unë jam konë një familjes të edukuame, edhe qysh jam konë, ashtu edhe jam, po dikan e kanë ndryshuar se s'kish pas bazë familjare, se me kanë pas bazë familjare, s'ka kush që të ndryshon. Kërkush s'ka që Mu e pas i madhe i zot i tutna, edhe tjetër kuj si tutna, a i kom pështy milicin në ftyrë, midis lufte, midis lufte. Edhe s'kom dit mu frigue bile, se jam kone pastër në shpirt, bash si kom pas kërkujna, edhe me muc nuk duhet, me muc nuk duhet. Edhe të padrejtën si ja bëj kërkujna. E për ata si të fillon njeri pej veti, si gruja, si burri, kërkujna si ja bë të padrejtën. As fëmis, as burrit, as burri gruës, duhet më konë marrëveshje. Marrëveshje duhet me pas. Kur e pajsh burrin që është pak nervoz, unë si hike nderë, unë e njofsha dehën kështu bo kah pim çaj, ka dal, ka dal, edhe shumë një cigare vetsha, çka ke pas sot që si kon mirë? Jo me ju flug me një herë si të vjen ja qa kje, qa si në rregull, qa, ai normal që hala dhezet. Po ka dal, ka dal, let pushan e era, i kallëzën edhe tani ka dale, javash, pa nervoz, pa kur gjo. Duhet gruja me njoft burrin, burri duhet me njoft gruan. E jenë prish, vëlla, shumë përgjithësi jenë prish. Femën jam. Femrat përgjithësi. Femnat, femën jam edhe vet, edhe anonoj ka femnat, po kur s'janë drejta nuk anonoj. Jo. Drejtësin, veç drejtësin me fol. Se di që po më pengojnë, ti luajnë fjalët, nuk punojnë, gjithë ditën me telefona në dorë, s'pastrojnë, fëmijën si edukojnë, ja u lonë fëmijëve telefonat veç mu shlirua vetë, me konë vetë e lirë, nuk është ajo jetë. Nuk është ajo krye familjare, nuk jeti ashtu. Se duhet me eduku fëmijën, duhet me përgatit bukën, duhet me pastrue, me hekuros, me... Hiq mos me konë punë, kjeti punën në shpi, kur pa nalë. Kur pa nalë, ai që don me punu. E jo se me konë edhe në punë, duhet m'ja gjetë një ren. Unë me punë dore i kom majtë fëmin. Me punë dore kom punu, kur s'jam nalë hiq. Edhe punë të shpis, edhe punë dore. E vetëm ja femën jam konë në sërbisht e kom thonë tekstin atëhere, sërbisht për autoshkollë, që tu punën e dorës, që tu tekstin e që të me mësua. Që të dy ato më nëjsha me nëzonë mësë me hup kohën, as televiziorin se kështë shakur, ma hup kohën, unë du të me punua diçka, me fitua diçka. E tash jo, se falluk një kafe pritojnë me ta qitë, me lëshua veç pullën që aty pritojnë me ta qitë. Allah edhe ju burra duhet mësë mi dhonë qash liri grave me bo çka dojnë vetë. Po me pas një mirëkuptim, edhe ajo ty, edhe ti ato e qashtu. A më falni? Që burrat pak i kanë lëshu pak. I kanë lëshu, i kanë lirue. Po edhe jenë hapë edhe burrat mas droge, mas rakije, ai s'e njeh tani kërkan. Disa, As, disa pas dashnore. Disa, ha, edhe aty. Si e këto? E valla nuk kanë në rregull. S'ka qare gruja tani pa fol. S'ka qare gruja pa fol. Ja vjen te përlamja, vjen të ndamja, vjen kacafytja që ashtu të në shkojnë ato një mas njëjtë. Po luksin a e sheh të prumë te gratë? Te do, po, po kush ka, kush ka, dikush e ka hobi. Unë e qikën e kom pas, edhe e kom vesh, me dorë e kom majtë, po ja e kom qitë, pos krejtve, se veç atë qikë e kom pas, ja s'ka. Pos krejtve u konë e dallume. Edhe qashtu dej u dek, që plot armona tesha të saj kam krejt me firma, krejt shtrejta, sa këpucën, sa... Po e ka pas marakun, ani. Ja ke plotësu Ja kom plotësue, ja kom plotësue. Ka mbetë ndonjë merak? Por qika, po. veç që s'u martu edhe që s'ma ka lon një pasardhës. Se u konë e zgjuet shumë, u konë e pastër, na është për punë dore, ka qkri që ka prek, punë dore me pasa që izin e kam të Edhe vetë që kom punu me durë, me gjilpon, edhe vetë që ka mundësi, e janë te shpia, e që ka nej mundësi me shit, jam ka me që aty zemrën ma plasin. Qeizi, gjithaj qeizi. Preshe sot gjithat punë dore. Po, gjithat punë dore. Që ka punu... Sigurisht është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Edhe krejt me dhjetshe, ka magjistru me dhjetshe. E ka pas Esat Stavilecin, profesor, ja dha nonëshe, po i dalluar. Tha jo, profesor, tha nuk e du më nonëshja me më figuru aty, tha, du me mësue për dhjetshe. Dej e mur dhjetshe s'u çu pi karrike, hiq. Edhe krejt me dhjetshe ka magjistru, po që. Kjo është jeta. Shumë kjo është jeta, e u mërzit ke për punë tani. Mëso, mëso, shkollo, shkollo, punë kërkon që ashtu u mërzit ke dhe për punë. Edhe që. Shkoj, pa lyp një pikë ujë hiq. Dhe tepër, tepër u konë që ke mirë. Nash me pleq, mu ul, u konë e gjithanshme. Nash me të ri, nash ku të ulshë s'ta ulke ftyrën, edhe nuk u konë kryenaltëse, edhe Allahi nuk e don kryenaltin. Kjo është një edukatë e familjes që ju keni mësuar ashtu. Edukatë e familjes edhe babën e kom pas ashtu. Baba na ka eduku se nonën, nonën nuk e kom pas. Zave, qa kush e thanë? Ju kisha thonë me pas kujdes, edhe Allahi kryenaltin nuk e don. E me respektu njëni tjetrin, e pleqtë i kanë qitë poshtë krejt, Gjithse jem hi edhe unë në rend pleqve. E retu kush. Jem hi në rend pleqve, po me të vërtet duhet me respektu çdo njonin. Edhe Zoti na ka porosit me respektu të moshumin, e t'riun, e kojshinë, edhe pamvarësisht tjetër komb me konë, tjetër feje, duhet me respektu kojshinë edhe ki obligim me shku me pa. A u çue, a u gjallë, a qysh është, Pamvarësisht çfarë kombi a çfarë feje është, edhe fejen duhet me respektu, sejcilit. Nuk na ka ndalu Allahi kurgjë keq nuk ka lonë, por na jemi bo të këqij, edhe grave me respektu të vjetrit e qysh i doket asaj, na që thash me fillu prej veti, nonën e vet mos me respektue kunata e vet, qysh i doket? Qashtu kjo është ren shkon kjo, ren. Pasardhës mas pasardhësve. E gjithë të ri nuk rrimë kërkush. As të shnosh. Rrok dergja, rrok smuja, rrok si nuk i dihet, jetës nuk i dihet, ka batica, zbatica. Po, shka ke me bo tash, s'mujna krejt me bo, veten mund e ndryshon, a dikan s'munësh. Është ma vështirë. Tjetër ka në vështirë me ndryshua. E veten munësh me ndryshua. Unë unë përshëndes shumë, më vjen keq për këtë histori nga jeta që e ndajte për neve. Ma beso ma, ma theve zemrën edhe mu si gazetar. E kuptoj shumë dhimbjen tënde. Dhashtë Zoti të keni shëndet, gëzime në të ardhmen tuaj. Amin inshallah, amin inshallah. Lejo të përshëndes e nderuar. Uroj ma të mira ty në jetë. Faleminderit shumë.